Gerald Gusholli, 31 vjeç, është vënë në prangat e policisë pasi mbajti peng bashkëjetuesen e tij për një javë në banesë dhe e dhunoi sistematikisht me sende të forta, duke i shkaktuar dëmtime të rënda. 28 vjeçari është nënshtruar dëryrjeve kirurgjikale, ndërsa fatmirësisht ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Policia bën të ditur se bashkë me të janë arrestuar edhe 4 persona të tjerë: Besmir Nurçellari, Arjan Sheta, si dhe dy vëllezërit BK dhe EK. Dy shtetasit Besmir Nurçellari dhe Arjan Sheta nuk kanë kallëzuar krimin dhe kanë penguar zbulimin e së vërtetës, duke tentuar të fshehin provat, ndërsa dy vëllezërit BK dhe EK kanë përkrahur autorin e krimit duke e larguar atë nga vendi i ngjarjes. Të pestë janë banues në Tiranë në rrugën Frosina Plaku. Në banesën e 31 vjeçarit Blut e Tiranës në cilësinë e provës materiale, sekuestruan mjete që përdoren për konsumimin e lëndëve narkotike, mbetjet e lëndës së dyshuar narkotike kokainë që u gjetën në banesë, si dhe sende të forta me të cilat dyshohet se ai ka dhunuar 28 vjeçaren.